Kerrin e Albertit nuk ja kanë marrë në garazh, ky kerrin në vetë garazh i kanë pas, tis ja kanë marrë. Prej atëherët, mua kërkush s'm ka informu, që mi kanë marrë matorat, asë s'm ka vetë kur gjasë s'm kanë marrë kur pyetje dhe... Pamjet që po i sheni janë nga video e aksionit të policisë në shtëpinë e Albert Rezepit, të njohur ndryshe si Albert Malisheva. Bastisja ishte kryer me 21 qershor të vitit 2024 në Malishev të Gjilanit, teksa Albert Malisheva po kërkoi në ndyshimin për veprat penale të fajdes dhe detyrimit. Megjithatë, Albert Malisheva nuk ishte gjendur në shtëpinë e tij, pasi që kishte qenë jashtë vendit dhe ishte paraqitur disa ditë më vonë në polici. Për këtë rast nuk ka ende aktakuzë nga Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës, ndërkaq anëtarët e familjes Rezepi kanë shprehur pakënaqësi ndaj veprimeve të organeve të drejtësisë, ndaj tyre lidhur me sekuestrimin dhe mbajtjen e pasurive, por edhe të bllokimit të xhirologarive bankare për më shumë se një vit. Sipas tyre, duke thënë se kjo po i dëmton ata. Për Gazetën Nacionale ka folur babai i Albert Malishevës, Zymer Rezepi, dhe bashkëshortja e Albertit, Arife Rezepi. Unë jam Zymer Rezepi, baba i Albertit. Në vitin 2024, që aty në muajin e 6, mu ka konfisku një kerr edhe një 4 prona. Ajo ka ndodhur pas bastisjes që policia ka bën shtëpinë e Albertit. Ajo ka ndodhur atë ditë kur u bë bastisja, mu kerri mu ka marrë, kurse mas 8 muajve më ka thirr gjykata Henez mua në Prishtinë, nuk e kum ditur në për çfarë arsye marr kerri. Kerri u kon nemën tem. Nemën gruas tem, kerri u kon na borrin tem, jo na borrin e Albertit. Po. Arsyeja e konfiskimit ma mërmenja që aty u marrë kerri edhe më kurs nga thirë gjykata as gruën mas 8 muaj dite e kum ditë po kerri. E kanë thirë gruën tem qelësat e kerrit. Gruja ka dalja ka dhonë qelësit, se unë i më konë pushim, me dje me familjen, Shqipni, Shëngjin. Gruja ka dalja, ja ka dhonë qelësit, ka me du që me s'kona i bastisje në kerë. Po. Se ka ditë, kur kanë thonë kerri na pe marrëm i kerri, gruja ka dhonë qyshke për me në kerrin e burrit. Shaka që unë e këtë kere kom ble me burrin. Po. Unë e punoj edhe jetoj në Finland. Po. Shqetësinë e kom finlandeze. Jetoj me gru, me 2 djemët, me qik. Jeton në Finland? Unë jetoj në Finland. Që sa vite? Pitë 87-ës, unë jom jashtë shtetit gurbet. Po. Me gru edhe me familje. Atje ke punu? A që kom punu, a që kom pas 3 pizzeria të mjetë. Po. Kena punu familjarisht me gru, me djemë, me qik, me krejt. Dëshmit cilat i ka ly prokuroria për 5 vitet e fundit, unë ja kum dorëzu prokurori krejt. Ja kum dorëzu dhe letrën e biznisit që kum pas pizzeria numër 1, 2, 3 pizzeria arta. Po, do më thonë tje... I ka prokuroria, e kum dorëzu gjitha prokurorisë, a janë ekzistojnë prokurori. A kanë dëshmu të ardhënat e mjaftueshme për me pas? Po ato kanë mjaftu edhe mjaftojnë, që dhe unë sot të ardhënat, edhe sot i kom penzien 2.200 euro, veç unë e marrë penzien, që ashtu edhe gruja merë, edhe të mija më punojnë gjithë, edhe ato parët, edhe jashtë sajna, sare ka pos nevoj, gjdo pranë që ku marrën, gjdo kërë që ku marrën, bi kanë dërgu me Vesel Union, bi kanë pru me kërë, kur kanë arë pushim, bi kanë pru me balan vetë, bi kanë pru basë shoqnijës, pare që e kanë punu. Se ti e di më jashtë edhe që shkonë puna biznisit. Normalisht. Po, për pronat, kur po thoni, qëfar prona janë konfisku, qëfar janë ndalu? Që ti tregoj që të me dokument, që shemull që të prone e kum blen, një banesë cilën e kena marë, që shumë akor që banesët njërë të regullt me noter. I kum dërzu gjitha paret mes bankës me gruen, sërën e ka që si bas kontratës që kena bon. Prona tjetër, ose kjo pranë i ka pesare, diçka afër pesarit i ka, edhe kjo pranë, si bas noterit, si bas marveshjes me noter. Kjo është në Gjilan? Këto, po në Gjilan jëmë. Kjo qetra o edhe kjo është një pranë që të është të sheshi, o një shpije pa banushme, ma borë, edhe këto që e kena marën, njërë të regullt, me noter, me nënshkrim, me paret, që kena bërë kontratën, që ashtu ja kumë dërzu paret. Edhe kjo tjetra
Edhe kjo pranë ble 60.000 euro, që kjo pranë është pak ma nalë të çmimi. Do më kanë konfisku mi llogarit krejt Edhe që kjo 60.000 euro është përmes noterit? Përmes noterit, jo. Krejta të gjithë, si bas noterit, mujna me këshyra dhe vlerën, shembull, për qëdo, shembull mu me mu marë me për pak pare me mi konfisku mu pranat. Shembull, kejtë pytjer jo 150.000 euro. Në total? Prana, me total. Po. Si kom llogarit bash mirë, po mujna edhe mi llogarit atë, po, dhe voj qëlla, parafërsisht, po thom. Tash, prej 2024-ës, a i keni blokume dhe gjire llogarit? Po, këto e kena me vones, na i kanë, kur i kom shtion e paret, kur i kom bleu në kerë, një kom thonë për kerë 100.000 euro, për Mercedes që më kanë konfisku policia, qetrën si mbas marrëveshjes që kena bot Prishtin, e kena bot tjerat me aqit paret me bank. Për një vjet. Për një vjet me aqit paret me bank, edhe si mbas marrëveshjes, mi kanë pru thmija 5.000 euro, mi kanë pru 6.000 euro, mi kanë pru 4.000 euro, edhe unë i kom depunu në bank 30.000 euro, 15.000 une, 15.000 gruja. Njërë të regullt. Veç i kom dorëzu paret, për mja qu garajës paret. Kur kom shku, pi thonë në bank, që të pari pi boj transfer për një kërë. Ka një tha, tash i transferoj, ja qoj paret garajës. Jo më rëtha, karta ko ka blokume? Qysh pare blokume, tash i kom bërç. Ti si e njëftu? Hiq, ja. Unë i kom shti, bas kësaj koha, i kom dorëzu paret në bank 4.000, 5.000 si bas nevojës, qysh mi kanë përnu thmija, i kom dorëzu paret për mja, që thashaj, t'ja qoj një ratë, 30.000 euro pare, po thot, ja s'mur është mi të rejkë. Pse? Po thash, qysh mërë, thash, mu i thash, jo mi të rejkë, po transfer me ja botar për kërë. Prishtinë, tha, ja, tha, s'mun e tha mi transferu, tha, banka i ka bloku këta pare. Edhe ma dha një numër, tha, mund, tha, që tu me shku, ku marrë, po i trego qenë më mërë për kërë. Thash, misën e kanë marrë, misë e mas 8 mujve, po dhe paret në ne pas ka bloku. Tash ta qëraj për parusin, apo shabojmë atë kërë. Edhe sot dhe adit, ka met neutral, po falim liret për garajës, ka thonë ja fatë. Ka thonë ja vdi punën që shosht edhe me më presim. Po presim. Okej, aktualisht jo halaj keni zero llogarit e bllokume. Halaj kemi zero llogarit e bllokume. Po, a ju ka dhënë prokuroria në herë në arsye, do më thonë pse vetura që është në emrin e juaj, po mbahet hala prej prokurorisë. Kur jo, po dëmtohet, qartë. Hes nuk na ka dhënë, i kom thonë, kur një farë përgjigje s'ka dhënë, na kanë thirrë me gruan, veç na i kanë lyptar, thot, bilona dësha me hi, që shtoj kajnat, po, edhe plus ja kom dorëzu atina, afer përremi 500 fleta që i kom prej bankës, filantës, të ardhën atonat, ja dorëzova prokurorit. 500 fleta të hyra, që ju në konë dokumente? Po, muj do po shak, tyrje, shak ku marë pare, shak ku marë krejt, edhe asi e kanë marë parasysh. Bile une kujtoj shë me folë, ati pak, jo dhe këtë lutën veç shatë veti une, për që shumë në nga së me folë. Po. Lutë në une, dhe veç une shatë ves. Komplet që kjo, në gjare të më thonë që ka ndodhë, u patë bo që vetura është konfisku, veç pse Albert e ka bu një fotografi me të, jo... Kur kena shku me ble kerën, edhe muaj i garajës po thot, ta cilit me ja bo për hajer. Thash, hajde mërë, thash, pi, thash, ma i ri, thash, ja bojna këtina për hajer, sa të më mërë klin kere. Thash, tek ma i ri, thash, edhe pa ka plisnija, thash, bozit me kere. Për një foto kere, po plus, kere në Albertit, nuk ja kanë marë në garajë, kjo kere në vetë, garajë i kanë pas, këtis ja kanë marë. A qatë kere në abortem për prezore kanë po, kuku që kjo kere, ko ka i mirë edhe, qëtë kere ta marë. Si e kanë po në foto, për një foto. A ka pas në i urdhër gjykatës me bastisë edhe shpinë e juj, do më thonë me hinë o borën e juj? Jo, në pronë të ene, kanë qelë dyrë të hekrit, kanë hinë në abortem e kanë marë. Tanë edhe gruja ka dalë normal që ka folë me ta që po më le kerin. E vetura Albertit su prej? Ja, vetura Albertit garajë su prej keq. Këto ishim pretendimet e Zymer Rezepit, ndërkas me të njëjtat veprime nga ana organeve të drejtësisë është përballur edhe Arife Rezepi, që është bashkëshortja e Albert Rezepit, pra Albert Malishevës. Unë jam Arife Rezepi, jetoj në Zvicër prej vitit 91, do më thonë këmë shku me familje të amen si fëmi, jetoj edhe punoj atje në Zvicër. Po, cili ka qenë problemi, do më thonë në bastisin që u bo në vitin 2024, tek bashkëshorti juj në shpinë e tij në Malishev këtu të Gjilanit, janë konfiskuar disa pasurit lëqme t'juja. Janë konfisku dë matorat met,
që i kum ble atje në Zvicër edhe i kanë numrat e Zvicrës, atë tabelat e Zvicrës do më thonë s'kanë të baj kur gjo me Kosovë, nuk e di as pse. Edhe problemi që është, prej atë herit, mu e kërkush s'm ka informu, që mi kanë marrë matorat, as s'm ka vetë kur gjo, s'm kanë marrë kur pyte, do më thonë, i kanë marrë edhe që atë kanë vetë edhe ma... Po, ju keni qenë në Zvicër në atë ko? Po, në Zvicër. Okej, Para se marrë përshim jeni informu prej familjarëve. Po, edhe kur prokuroria nuk i ka dërgu na i kërkesë ose më marrë në pyetje? Asë një herë, asë edhe një herë. Do më thonë, deri sot, s'm ka marrë kërkush pyetje, asë s'm kanë informu që mi ka marrë matorat ose me shkrim ose heqas. Po, tyra tuja personale, po spari do më thonë çfarë vlere kanë qenë motorat? Motorat kanë qenë ma shumë se 50.000. Dytë bashkë? Po. Do më thonë kanë qenë vlerë 50.000 euro? Po. Edhe do më thonë për qëta, a keni që në herë, do më thonë të dhanat e juja, të ardhurat, tujat edhe bashkëshortit, në arsyetu të ardhurat e shpinë e pare? Sigurisht që kemi që të ardhurat, edhe të mijat edhe të bashkëshortit, do më thonë se kemi punu të dytë atje, edhe të ardhurat mujori kemi pasën deri 20.000 franka, të dytë bashkë, po mendoj, në mujtë. Edhe s'na kanë këthy përgjigje hala kur gja. Po, do më thonë ju i keni dërgu komplet dokumentacionin bankare? Po, sigurisht. Do më thonë tyrat mujore, vjetore, bankare, gjitha kemi dërgu, kemi pa fund. Mbi 2 milion që të ardhura që kemi pas prej kure punojmë edhe eksistojmë. Do më thonë komplet ju kanë 2 milion euro ju kanë të faktume për mes llogarive bankare. Kur jemi tek pronat, sa prona ju kanë dalume, do më thonë kenë janë në fshatin këtu afër? Në fshatin Capar. Po, sa ari kanë qenë ato? 12 ari. Ate kanë vlerësuar 500.000 euro. Prokuroria? Po, që në fakt ajo është rreth 5.000 euro, se është një fshat i braktisur, vend malor. Që sjetojnë shumë pak shtëpi, se janë... Okej. Bajt për aty, është edhe një banes, Gjilan, një banes është e vjetër, e marru me dikon rreth vitet 60. Ka vlerë 15.000 euro. Okej. Edhe? është edhe një pronë tjetër në rrugën e Shillovës, po. Ata nuk e kanë vlerësu, normal kushton rreth 15.000 euro, ama të s'kanë se kanë vlerësu dhe më kanë prokuroria, për pas që sajna në fshatin po, në Capar. Okej, kur i keni dorëzu në prokurori, do më thonë dhanat, për shembull të ardhurat e juja, ju po thoni keni punu prej cilët vetë në Zvicër? Po, unë jetoj prej vitit 91 Zvicër, kom shku së fëmi, jam shkollu atje, kom punua, burri ka ardhë ma vonë, 2005. Kemi punu të dy bashk, të ardhura kemi pas, nuk muj me ditë sa të ardhura prej atjerit. Po, e kështu në totali... Do më thonë, mujorën e kemi pas rreth 20.000 franga të dytë bashk. Që i keni pas të ardhë nga mujore? Po, mujore, kemi pas edhe ata kemi fakte. I kemi dërgu edhe në prokurori. Okej, në total, a din për afërsisht në total sa ka pas? Total për të ardhuna, do më thonë që... Rreth 2 milion. Okej, që i keni faktu me lekë? Që i kemi të faktu me, po. Ta shpunoj edhe me fëmi, edhe fëmija punoj në djali qika. Atje? Në Zvicër, po. Po, gjitha që tu ju i keni marrë dhanat, i keni dërzu në prokurori, kur nuk keni telefonu, do më thonë për... Deri sot mu s'm ka thirë kërkush, as me shkrim, as kështu për mes rjetëve, së këta dione. Jo, s'kam kur për informacione deri sot. Okej, cila kish me qenë kërkesa juj prej organeve drejtësisë? Prej organeve drejtësisë, une për rastin e motorave, se ata janë të regjistruar atje për sigurimin e paguja atje, do më thonë krejt, une ku mujtën dhe atje mi lejmërue. Po një herë e kum lanë, po menoj se ka leq këto dhe mi kthej motora, që ose s'mi kthej, në atëherë do na me vazhdu atje me procedura. Gazeta Nacionale ka kërkuar përgjigje edhe nga prokuroria speciale lidhur me sekuestrimin e pasurive që përmenden nga Zymer dhe Arife Rezepi, por edhe për blokimin e gjerologarive të tyre dhe të njëjtit kanë bërë të ditur se prokuroria në koordinim dhe bashkëpunim me policinë e Kosovës ka ndërmarrë dhe po ndërmarrin të gjitha veprimet e nevojshme hetimore në përputhje me kodin e procedurës penale dhe ligjet në fuqi. Ndërkaq, prokuroria speciale nuk ka ndarë më shumë detaje për çështjen e fjalë, duke bërë të ditur se rasti është ende në fazë hetimore, andaj edhe nuk mund të ndajnë më shumë informacione në këtë fazë të hetimeve.